Dua. Ne? Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. U ktheva prap, kam bërë disa mungesa, po kështu kemi pasur punë. Edhe sot do kemi një vlog. Po ju marr me vete se do shkojmë diku që asu me visës kemi vajtur asnjëherë dhe dua që ta ndaj me juve atë përshtypjen e parë që do mlerja i vend. Do të thënë është një qendër tregtare, po që brenda ka kështu një akuarium me peshk që është lart, nuk e di se kemi vajtur, mos ia fus kot. Thjesht e kam parë në fotot. Edhe e pash në internet që kishte etiketuar një kështu në Instagram një këngëtar grek. Edhe hyra në GPS, se pash ku ishte dhe do vemi sot, se unë e visim kështu e bëjmë. Shohim një vend, thjesht kërkojmë, e shohim sa largesht, nuk me intereson se me qa eshtë qyshe qyshe thjesht e shohim ku eshtë edhe shkojmë. Dhe sot dua të ndaj me juve mendimi tim të parë që do më lëri a i vend. Sa lëvisu në zotë, se ku shkëla zotë të shruja. Kështu që tani po presim autobusin, do shkojmë autobus dhe do shihemi atje. Shumë nga foto, nga video t'ishte super, po nuk e di, shohim atje. Bye! Pas 26 stacionesh, diqëm në autobus. Tani erdhëm dhe po kalojmë nga poshtë, se është autostrada lartë dhe shkojmë te qendra tregtare. Bukur, bukur. Kam pëlqen. Pa, ja ku është. Tani do hymë brenda. Tani jemi në kërkim të akuariumit. Do blejmë gjemë, do në bleshëm gjemë njësë? Diskutohet. Qa, diskutohet që do në bleshë? Do të në bleshëm njësë. Ua, më duke që dashka këshu vaksinë. Mos e fut kët. Ishala, jo. Jo, nuk duhet vaksina. Okej, për së vjetë e para. Shumë bukur. Më bukur nga gjitha qendra tregtare që kemi vajtur me visën për para. Duket shumë e mbajtur, shumë luks. Zara, Zara, visa ma se nga përplasë. Unë duke për dyqanet visi nga përplasë. Oh, kemi një dinozaur këtu. Ja ku është. Okej, nice. A, kam hërru t'ju them njerës, të fotot që kam parë, tu ka dhe makina që i kam vena për këte, qendrë tregtarja, makina këshu, makina të shtrejnëta. Nuk ka vetu, nuk ka zhënë kjo Audi, s'ka këtu makina, po duhet jenë bendit tjera lartë, nuk e di. Nice, nice, pink. Më të qenë, hajta shë njerë të makinën. Sorry,
njerëz në pojkim kotë këtu, se unë po kërkoj ca shkallë që i kam parë të fotot, se du të bëj foto atje, të fotot që kishte kjo qendra tregtare në internet, po nuk po i gjej. Nuk e di se ku jam, po do t'i gjejmë. Do t'i gjejmë. Ja një akvarium. Që se gjeta i mbas shyrë, dhe më thënë këtu pas shyrë, pas kanë gjitha kratë, po dhe të rëgat e veshjen time. Kjo është veshje ime. Edhe kjo është lushi ime, hajde këtu! Shkallët s'po i gjim do të po gjim akvariumin. Po bërë natë. E s'ku që gjerë të shkallë, pra e përdo dhe ishë foto të Google, që që shkallë nga akvariumi. Vetëm që u bëm lemsh, asë gjë tjetër. Po të marri vesh nga tyme dhe nga dalim. Kë nga shumë nga truar, pas ka shumë gjerë dhe... Pas ka dhe gjerë shumë shtrejnëta. Dhe të enë që nga firmat e shtrejnëta këtu. Shumë firmat tjera veç zarën pëshohun, asë gjë tjetër. Ikëm. Akuariumi ishte i bëllur, nuk e di, nuk e zi gjetëm edhe nuk kishte, pesh ishte i bëllur, gjetëm shkallët e bukra, sa bukur, kam bërë ca foto, edhe këti
Italia, ups, shumë të vetë tu, më përqenë shumë kjo bardhësia, një dhe këllëshime këtu, që më bërë që foto të bukra, shpresoj, edhe të video, dhe tani do ikim, dhe pëse mus më përqenë, më përqenë ka fare t'i kërkëm nga këvendi, se t'i nga shumë nice, wow. Këshu akvarium i se pam, po të pakëtën, erdhëm të këtë shkallë, të dhe bëm foto. Tani do t'ave që të maskën lartë, se shikojnë gjithë këtu si të habitur. Ka dhe roja? Edhe kësh. Edhe Porsche këtu. Disi ka menë të Porsche dhe Ferrari të ato. Dhe mu qësë më interesojnë fare ato. Tani do hamë diqka, do pim diqka. Nuk e di që do bëjmë dhe do ikim. Shumë e para. Do ikim se shumë largë shpia jonë që këtu. Ne donim të shkonim të një restoran peshku ku shkojmë gjithmonë, po nuk e besoj të kemi kohë. Gjithsesi do shohim dhe do bëjmë. Ju do jeni këtu me neve për çdo gjë. Ja Porsche. Kë shitëm neve këtë, ha? Apo lërë se iku kjo historia e shitjes. Po, se i bukur. Porsche? Edhe visi. Edhe visi që shikon Porsche si i habitur. Si gjuna fqar. Do e blesh? Da me ndosh? E taksi. E dua. Le. Hym për mua edhe dollu me duke ble për visin. Unë zbleva zi gje. Nuk për kjo ose jam. Tani do... A? Jesë nuk mora për nuk përshirë. A, jor, jor, nuk kam kohë më shumë. Se jesë dhe mërë mirë. Tani do hymë dhe pak të Zara, se do shkojmë edhe një bluze për visi. Pra për këte. Edhe po gjitha dhe më nëjgje, dhe marë. Shtrijem një... Hajde do ja fusë në e orë gjumë këtu, ja kam bërë gati këta, pinë i qaj, e fli gjumë pëstaj. Ja dhe tjetra këtu. Flem në e orë gjumë këtu. Tani do hinë të Zara. Zara, Zara, Zara. Dollëm dhe nga Zara. Dhe Zara, vishë të dalim. A, po këte. Vishë dalim. Dhe Zara mora dhe une. Mori visi një bluze dhe unë mora një palqinëse dhe një bluze. Së kishim dhe shumë një po. Jo se kemi në i punë ma dhe po thamë tikim se shumë largë këtu ku jemi dhe pash qik shpejt e shpejt këshu, ja. Një palgjinsë që më rrini super gjata, po që unë do t'i pres. Edhe një bluze, thjesht. Shumë. E një po ikim, nuk e di, një mendje në thotë marim taksi, dhe të metroja, dhe t'ikim i metroja, po shte një mendje në thotë marim autobusin, do shohim edhe do i themi. Do lëm. Opa. Ikëm nga njerëja, erdhëm të tjetra, o zot i math, o zot, nuk e di. Jemi shumë trash. Morëm taksi dhe i thamë nga binte të metroja, edhe kur erdhë të metroja që të qikonim. Ishte qendra tjetër trektare, ku më me visim vi gjithmonë,
kemi ardhë, do më thënë një dhe shumë gjithmonë, po kemi ardhë. Dhe kur e pam, thëmë, o zoti, Ram Qandej, ku ishë 26 stacione, vetëm me një autobus, se ishë edhe një 12 me autobusin tjetër, e po 7. Dhe kur erdhëm këtu, thëmë, o zoti, ndërkohë që mund të kishim ardhë këtu me metro, shumë shpejt, edhe të meshëm një taksi deri atje. Janë shumë afër, duket që këtu ajo qendra tregtare e tjetër, dhe ne se kishim më shumë. Dhe pa i gjithë, thotë visi që ashe imi, se unë e kërkova në GPS, edhe nuk e pashë që kjo tjetëra ishte afër me te. Ne ise, varja, gjithmonë hera e parë është gabim, rëndësi ka të mësojmë nga gabimet. E mësuam tani, edhe mund bim shumë thjeshtë e rësë tjetër. Pa jo qendra tregtare tjetër shumë e bukur, ajo ku ishim. Ajo është luks. Nuk e di, ati ishin gjerat... Jo, këto Zara, këto... Hajde, urdhullon, dhe rrëllon, këtë të rjetë. Zara këto njësoj të shmimet ishin, se normal që zdo ndryshojnë, po ishin gjitha firmat e shtrejnëta. Kështu, ne tani përhym dhe njëherë këtu. Qohim, mund të hamë në një gjë. Edhe, pastaj... dhe kim shpi. Dojnë vim të e restorante për shumë largë, shumë largë. Edhe nuk ja vlenë të shkojmë atje. Në ka vajtë barku mra për kuris dhe të disë. Nuk e disë si kemi rezistur dhe tani, pa ngrena si gje, pa pirë kafe, ozo, dhe të duke kërkura ta peshi dhe ti u harrum fare. Si harrum fare. Po fikë si ke harrur ti kafe. Ozo. Tani dam, njami, njami. Ikëm njerës, jemi me tro tani. Ikëm kemi marrë një të qka për ngrena dhe dhe këmë ta më shpinë. Nuk mundem e me u lodhëm shumë. Shqime vëmë. Njerës, erdhëm në fund. Pritëm nga metroja. Dhe një do i kem shpirit, aha. Do flerëm dhe në fund, do flerë gjuhë. Boftjarë, që ka pëtot. Që ka pesë të fruherë. Që njerës, kjo ishte pita jonë. Brava të gruan. Kjo ishte dita jonë, për shtupje tona për atë qendrën tregtare. Si të du? Qa me ndimi kja? Po për ti të pak, se ti... Shumë bukur, nice. Shumë bukur, nice, më pëlqeo. Okej. Tre komente. Si? Tre komente. Tre komente, po, brava. Nërsa une thash dhe them që është një nga qendrën e para nga qendrat tregtare që kemi shkuar neve, më e bukra. Edhe... Jo, më madhja... Nuk mund të themu. Nuk e di se kam idenë, është më madhja për jo, po që ishte më e bukra, ishte më e bukra dhe ishte shumë e pastër, ishte... Nuk di që të themë, shumë e bukur. Kështu, ati ishte të shkuar e kështu për qef për të parë. Se për të blerë pastaj... Janë me mirë të tjera. Po me gjithë se ne i blemë të gjera, nuk dolem pa blerë gjepë, po. Që njerës, ka që ishte video, thëmë të mbëllë këtu. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni një like, subscribe, lini komentin tuaj për të gje, që do një ju shkruani. Edhe për do një shani, që e paci, ku shdo. Po e di unë kam njerës shumë të mirë, kam vetëm dashuria ty të komentet, nuk kam këshu. Jupu, dhe shihemi te video e radhës!